Policia e Vlorës ka nisur një aksion sensibilizimi për drejtuesit e mjeteve. Gjatë kësaj të diele më shumë se sa një aksion për vendosje gjobash, për shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor, ka patur një kontroll rutinë dokumentacioni, por gjithashtu edhe një ndërgjegjësim për drejtuesit e mjeteve. Kontroll dokumentacioni patentë e qarkullimit. Lejë qarkullimit. Se ma bajtën të makinat. Kësë me freqë e rën tjetër, se se nëzër të doku atë freqë e në këtë kalorë. Pashdu e në regu. Falemderit. Policia rrugore ka ndalur edhe drejtues të motorave, duke u dhënë atyre këshillat përkatëse. Dhe të kalosh në kraun e dur për qarkullim. Jo t'i bjerë që në drejtë për drejtë atyre. Dakor, pas më mirë tjetër. Policia rrugore ka ndërmarrë një nismë me qëllim rritjen e sigurisë në rrugë, disiplinimin e trafikut rrugor dhe parandalimin e shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor që bëhen burimin ngjarjeve rrugore, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të automjeteve që drejtojnë mjete në ndikim të alkoolit apo në gjendje të dehur, si dhe për parandalimin e shpejtësisë te normave të lejuara. Kontrollet përqendruara në të gjitha rrugët me risk për kontrollin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve, të cilët drejtojnë mjetet në efektin e alkoolit apo të papajisur me leje drejtimi, si dhe për mjetet që ecin me shpejtësi te normave të lejuara apo bëjnë gara shpejtësie. Kontroll me shërbime të kombinuara është ushtruar edhe për evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të automjeteve që përdorin celularin gjatë drejtimit të mjeteve, e atyre që nuk përdorin ripin e sigurimit apo kaskën mbrojtëse, si dhe të atyre që kryejnë parakalimet gabuara dhe manovrat rrezikshme në rrugë. Policia kërkon mirë kuptimin e drejtuesve të automjeteve dhe të pasagjerve që qarkullojnë me automjete që i nënshtrojnë kontrollit, pasi qëllimi vetëm i policisë rrugore është siguria e jetës së qytetarëve.